Președintele Delegor de Lisicus, în emisiune s-o avem un domn Dalin Pisacete, ce lire în me ditazizat și pris, un duke pasul în studiu e një profesor shumë dhe uar dhe një analisa të gazetarist, si dhe të prezentator, basit lezoj këtë gjithë vogël. Shqipëria, për mendimin tim, da jam prejtë të me shkrim, që profesor kësa që kumen të ndërvej e së se duhet. Shqipëria ndohet në ditë më të zez, jemi një fazë. Ministra pa dignitet dhe kemi një kryeministër të dashuruar marrëzisht me vete dhe mania për të bërë histori. Kjo i dhe vjatësi në pushtet nuk buron as nga përgjësia për të shqipëri qëtëtari, politika dhe pushtet i Ramës në përkëmbi pronë private, bërë i leshe li pronë publike, tajtoj si tapin e babaj pasurin natyrore. Dhe kjo i përvarazim në mes qytetarve, duke super pasuruar laçët e Berishës dhe ne kemi ardhë një fazë shumë delikate. Zullumi i demokracisë ka bashkëkotorësi Ramën Berishën, se të dy janë të dashuruar me veten e tyre dhe për të mundës tyre se ekziston askush, as ne kemi këtu studio. Rama Berisha të dy, Rama ka gëzuar e hatë me fitoret në tavolinë, nuk ka përfiluar, as ligjë zgjedhjes, as vot, as siç të tjerat, as faktorët e real të politikës. Bashkë me Berishën nuk e pyetin qytetarin kur e çarmatosën, duke bërë pjesë demokracinë e votës. Fillimi i fushatës nga Rama me Erion Velin dhe gjithë personazhistë që do ta kishte zilin e diktatorit nga varrezat e Sharrës, bëhet me lekë e taksa paguesve, zyra luksi, që mbushen çdo mbrëmje me personazhistë, me punojtë të administratës, ku taksa e qytetarëve shkon për militantë e PS-s dhe ky popull pasqyrë kryqëzore e pranon. Ky popull, të shkurtë e kam përsëri, e mbarova, shëndatarë nuk ka nevojë për shpenzime zyrës dhe mbledhjes për PS-n dhe pushtetin Ramës, por për shpenzime publike, ato mungojnë totalisht. Jemi në ditën më të zezë sepse Rama Berisha po vjen në fare më të keqe të politikanizmit në Shqipëri. Po u alëm trashëgimin politikën pushtetin tek pinjollët e tyre. Është në ligjësi, vesi i yndyrë se Servilë Trotu, si Spiropali me shpurën e saj, është ligjëruar, m'fal, vesi i yndyrë se Servilë Trotu e Ramës, si Spiropali me shpurën e saj, përfaqëson qytetarë në barë dhe përflasin të shkuar llapin për turizëm duke e shpallur shqiptarin si të huaj në vendin e tia. Ke një koment, profesor? Po, ma djetër që kam koment. Komentit tim ka të bëj me ato që thatë juve në disa, në dy momentet pakën që mua më bëjmë përshqipje. Moment i parë është që juve nuk kurseni, po bëni përgjegjës për të që ne jemi duke kaluar, ata që na kanë dhejtuar, ata që kanë qenë njerëzit që vullnetet e tyre janë materializuar ose në mënyrë se si është qeverisur ky vend, Berishën edhe Rama. Por në fund fundit çfarë do që të bëjmë, ajo që kanë bërë për të bërë pasaj është e pakta. Të shumtën e kanë bërë. Dhe e parë gjemën, parë se të tyre, kanë bërë dhe ajo akti fundit, da vina ki volin dhe që futen një kallën i brengë. Jo. E dyta pasaj që ta t'ju është që mua më bërë për shtypje dhe që është më të shpuruse se sa kjo qëfar më bërë këta të dy me mënyrën se si e qeverisën në një tonë. Kushtë të nga qeverisi pasaj? Dhe përmëndër rrasin e Spiropalit pa të rindë. Spiropalit në model? Pa të rindë, pa përmëndër të rindë të cilë nuk po qëngër ka një tjetër përvecë e kopje e këtyre. E, në që ose është vërtet kështë, dhe pas e bëhet pyrje, po ku do vemi, qëfar do bëhet me të gjithë ne, qëfar do bëhet me të mund, qëfar do bëhet me të popull, kur kë, jo vetëm që si ishte i Zoti, që pas ndryshimeve që i bëri vetë të 90-s, të gjente të mama ata që dureshin për të shpën, atje ku duhet të ndryshime referuar objektivave, që u deklaruan në fillim të viteve 90, por kë popull si nga rëka i Zoti, as të vazhdojnë në këtë drejtim, të punoj si e tim, sepse nuk prodhon në të tjerë. Unë nuk jam dakord me këtë të dytën,
pamërsi se faktet e sotme, ajo që ndodhë thashti, është pikërisht kështu, është dyshpëruse ajo që prek me dorë. Por nuk jam dakord për atë që në qofë se do da pranoja, një gjithëtil është për mua ekvivalente me pranojit e faktit që këtu ka marrë në shto gjë. Ne kemi humbur të sotme, por ajo që është shumë dyshpëruse kemi, s'kemi të ardhme. E unë nuk mund të pranoj që ky popull ka vital, që i ka jetuar rëndeshëve të shekujve, të vi një dit dhe të ndodhë për pare një situatë kur tashmë, jo nga ata që kanë ardhur dhe ja kanë bërë gjëmën, por nga vetja e ti të fillojë të çbëhet, se i tillë. Ky popull për mua e ka energji, e ka fuqinë. Na të është mund të vonoj, por asnjëherë nuk do të mënoj, se i tillë, pra do të bëhet një jetë. E duke qenë se është kështu, ky është koncepti që unë kam për atë se çfarë, dhe si do të bëhet gjëja këtu tek ne pas kësaja, unë jam i mendimit se e rëndësishme është, po të themi se çfarë na kanë bërë, çfarë në çfarë situatë jemi, po shumë e rëndësishme se sa kjo është themi se çfarë do të bëjmë pas kësaj. Dhe pyetja çfarë do të bëjmë pas kësaj, nuk ka pse të bëhet politikanëve. Që janë sot, po duhet të bëhet qytetarëve, duhet të bëhet popullit. Është shumë rrugë e vështirë kjo, që ti bëhet popullit, të përgjigjet popullit, të reagojë popullit, por është vetëm ajo rrugë që unë shoh. Vetëm nëse qytetari, nëse shqiptari i merr në dorën e tij fatet e tija, vetëm atëherë mund të kemi shpresa për një ringjallje, për një shoqëri e cila të kaloj në pasaj në parametrat normal të zhvillimit. Qartë, të saktë. Një nga një, eksakt. Po nisë aty ku e përfundoj profesori, po çfarë do të bëjnë shqiptarët? Shqiptarët për prej 30 vitesh kanë besuar, kanë votuar, kanë dashur ndryshime, por janë lodhur. Janë lodhur dhe janë dezinkurajuar. E kanë humbur shpresën nga kjo klasë politike e cila është e gjitha përgjegjëse në këto 30 vite. Në një vend vogël si Shqipëria, në një vend të mrekullueshëm që Zoti ka falë natyrën e mrekullueshme, por në një vend ku korrupsioni ka qenë, është dhe do vazhdojë të jetë galopanc. Atëherë, janë lodhur duke kërkuar për bërë ndryshime. Janë lodhur kur kanë parë që vota atyre është deformuar. Janë lodhur kur vota atyre ka shkuar në drejtim tjetër. Janë lodhur nga korrupsioni i çdo force politike që ka ardhur në pushtet, është pasuruar, ka ikur. Do të kanë ardhur pra la tjetër, sërish ka bërë këtë gjë. Edhe vitet e fundit, të pasuruar në Shqipëri janë njerëzit e Berishës, të super pasuruar nga Roma. Se më thuaj ti mua, nga në me kemi këtu, se të mos i largohemi dhe mos i mazgisit. Ndërtom, a i brava 50 kacit. Shikoj, është pronar i 150 tendrave në Shqipëri. Ndërton ai tjetri tek vetëshërimi, që e bën në pallatin Palejku. Është dhëndër i Xhafës dhe i tjetrit janë me 100 tendera në Shqipëri. Ndërton Kastrati. Ka gjithë naftën e Shqipërisë dhe gjithë tenderat. Vetëm unë lexoj ditë për ditë në portale 100 milion bashkie Kamçis, 200 milion bashkie asaj naftë tek Kastrati. Ndërton don, po ti marrësh, neve kemi të njëjtin njerëz. Kemi gjetur klasë politike, dhe kjo klasë politike me këtë mënyrë qeverisje ka bërë që Shqipëria të shpopullohet, dhe për mua është një shqetësim jashtëzakonisht i madh. Kë ka sot që votojnë në Shqipëri? Ka administratën e të cilës i bëhet presion vazhdimisht, sa herë ka zgjedhje, jo vetëm votojnë ata, por dhe familjarët e tyre, hurkojnë listat, ketë pensionistët dhe një pjesë që ketë të biznesit apo sipërfaqeve të vogla. Imagjino tani edhe me ligjet e reja që po bëhen edhe për taksimin e profesioneve të lira, që dhe kjo shtresë mesme, që e cila e mban veten e vet dhe jep një hov zhvillimit, edhe këtë duan ta rrjepin, edhe këtë duan ta çojnë në zero. Mua kjo më shqetëson. Unë po lexoja pardje një deklaratë të bezh që thoshte për 70 vite Shqipëria dhe vendet e rajonit Ballkanit Perëndimor duhet të arrijnë standardet. A imagjino se sa pesimist edhe qeverisja e Shqipërisë ishte një ndër qeverisjet dhe problemi kryesor ishte korrupsioni. Unë të paktën kam 20 vite në gazetari dhe një nga indikatorët që theksohej gjithmonë nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, nga Bershi, nga ndërkombëtarët ishte korrupsioni, korrupsioni, korrupsioni në çdo nivel të qeverisjes. Kjo është jesuse, dhe pjesa vitale e shoqërisë shqiptare ka ikur. Unë nuk dua që t'jem pesimiste, po duhet një formulë, duhet një energji e re, duhet një frymë e re, dhe forcat e reja politike, ose lëvizjet që kërkojnë të hyjnë, më të rishë e kanë të vështirë. Më nuk kemi pasur neve, dhe ja ku i kemi. Profesor e kam këtu. Neve nuk ndërtojmë do një numërim elektronik të votave. Neve nuk
ndërtojmë, do... Neve nuk kam si fare dita votimeve. Është e përcaktuar se kush do fitoj që në tavolin. Fali marveshje 2008-ës, që e zbëri demokracinë e votës në Shqipëri, dhe unë nuk shikoj asin shenjë. Unë përse i shikoj një njeri që është homologu Spiro Palit e Gjede Dalibej, që së përfaqëson asgjë, që është faktori kryesor për të bërë një të ashtu quajtur ligj me miratimin dhe me në kryer të tavolinë së së bëjë odirë. Dhe, po të përgjigjur do vazhdoj të njëtën arsyetim, sepse jemi në të njëtën uri për mua. Shë vërtet kjo që thoni juve. Ndryshimet e 2008-ës janë të pakte në aspektin e mërhimës legislative që ne kemi ndërtuar, janë ndër faktorët kryesorë që kanë bërë që demokracia përfaqësuese mos të funksionojë në mënyrë efektive dhe duke mos funksionuar në mënyrë efektive ka hapur pastaj goxha shtigje për të lëvizur ata të cilët interesohen jo për atë se çfarë do të bëjmë për këtë popull, po çfarë do të bëjmë për vetën e tyre. Si bëhet? Mjaftuhet vetëm ta denoncojmë, vetëm të themi që është kështu, nuk mjafton për mua kjo. Por ashtu si kurse për mua nuk mjafton asë mënyra se si i qasen, të paktën deri sot, këti problemi, ato që pretendojnë se janë forcat e reja politike dhe që do zvëndsojnë to, forcat tradicionale. Shof edhe në veprim në tyre, shof veprim zgjatimi asaj, që ka kam bërë të më parëshmit. Kopje gënë në thënë të janë gjithë. Dhe sotir qëri, edhe sotir lampi, edhe sotir tjetri, edhe sotir tjetri. Po, për mua. Kopje, janë një kopje që unë kam i den, që ata një ditë do venë si gënë në thënë të do venë deputet Parti Socialiste. Sepse, e shikon, dhe po... Nuk arën si fare se të kuj do venë, po... Ma bëllu, ma bëllu. Ma bëllu, duke vajtu nuk do nga bëjnë gjë. Po, qatë kjo është. Kjo është. E, kjo e dhe që bëhet pasaj, ore, dhe sa ti e ndokton kështu situatën, si të tilë, kjo duke sigur futet, kjo shëqirë është futur një rrët vicios dhe zdo të më presaj, si bëhet. Jo, nuk është, se jemi vërtet në kushtet e fatalitetit, që i ndodhim i brënda rrët vicios dhe vedhëm do vi vërdala zhë. Jo, shëqiria ka energji, ka mekanizmat veta, të cilat naturisht ju duhet që të aktivizohave për ti vetë aktivizuar e ka mundësim duke nëzirë nga i gjiri saj ata që e bëj një që të tjilë. Ku që do të thotë? Që do të thotë? S'kemi se të presim që, si që shturë dhe ju problemi pak në para të pak të në midisreshta dhe kjo ishte, s'kemi të presim që të nga bëjmë ndryshime ata që janë sot në pushtet të cilët Për duke bërë ndryshime i bjeve dhe styre. Bjeve dhe styre, mështë. Kush do më tuaj nga politikanët që janë sot, kush do që të ndryshoj sistemi i votimit me lisat të mbyllura dhe t'i këthemi lisat të hapura. Në qofë se do vazhdojmë të kemi të një cilë. Të të themë një përshatë një të vjetë. E di pëse vejnë e ta paloka e këta gazmonë barve e këta ati e avërë për dësë? E di pëse vejnë? Se duan të vërë në radhën në shqenë e qumësit për... Po, pa tjetë. Sepse ata dhe gjuan atë kësera këj i zgjedeve, që li bashkë, ma të tha, nëse nuk arrim do dhe të mere vesa, ne do shkëm në zgjede me këtë li zgjede. Unë këtë quaj ata. Po, shko, Juri, unë nuk quaj këta ata, kjo është gje që e ka parë dhe për para më brejt dyre, a këta kështu kam bërgjithmonë, edhe njerë po të temë, bëjto. Qa kemi sot në politikë, janë shumë të kënaqur me këtë që është dhe ka prodhuar, kanë prodhuar dhe vetë bile në këtë vënd, me këtë situatë, janë nga i pari diri të ke fundi që asim o së ndryshoj, sepse janë komod dhe marim gjithë shka që kanë duen, natyrisht do shpenzojnë energji dhe ku janë energji dhe do shpenzojnë. Jo për të treguar se janë më të mirët, po për të treguar drejtusit të tyre që unë jam tëndi, unë jam për ty, nëm dhe mua më mbarë në krakë. Si mund të zhbëhet kjo punë? A mund të zhbëhet një gjithë t'ilë? Jo, unë në asimis t'ilë. Po, po, zhbëhet. Dhe kur, si zhbëhet? Në qoftë se qytetarit e merë vetë dorë këtë gjë, nuk kërkon
Dhe nuk i bën thirrje këtyre që bëni bëni ndryshime, mbyllni atë në atë komisionin parlamentar, gjeni llafi me një tjetër dhe bëni ndryshime. Më falë profesor, po çfarë mund të bëjë qytetari në këtë rast? Kur politika dhe deputetët e kanë në dorë ndryshimin e kodit zgjedhor dhe të ligjit zgjedhor. Se ne gjithmonë ja themi qytetarit. Se ju mend. Qytetari ka mekanizëm, ora qytetari ka pjellur këta në fund fund, ai i ka nxjerrë. Po po, po gjithë. Ai ç'bën të gjithë këta. Po që të ç'bëj qytetari, qytetari të ç'bëj këta në kuptimin e asaj. Të mos lejojit vazhdojnë të veprojnë shumë, por tjeta i që të ndërtoj regullat, se si në aspektin formal, juridit, mundësit e ka 100%, sepse është shkruar në kushtetut në Republikës. 20.000 shteta... Në kondicionet, po. Jo peticion, për ligj. 20.000 shteta mund të qojnë në zgjedhës, mund të qojnë në kuvendin e Shqipërisë një projekt ligj. Naturisht, kjo nuk mjafton. Dhe kjo që po themu nuk mjafton, nuk është pse e arsuetoj gjën, po sepse e kam kaluar, e kam pësuar një gjithë të të në 2023, para zgjedhjeve, para organeve të qeverisjes vendore, e arritëm që të bëjemi bashkë 22.000 qytetarë zgjedhës të Republikës së Shqipërisë të dërguam në Kuvendin e Shqipërisë për ligjin që duhej Kuvendi i Shqipërisë pastaj ta fusë në procedurat parlamentare dhe ta trajtonte dhe ta miratonte si tillë. Nuk e bëri. Pse? Nuk donte ta bënte. E kishim vendosur që për para zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore nuk do të bëja asnjë ndryshim në kodin zgjedhor. Komisioni ishte mbledhur, kot fare apo jo? Ti mendon se do të bëja asnjë ndryshim? Një minutë, një minutë. Që do të thotë që edhe kjo nuk mjafton. Nuk mjafton. Mbaj i thash, çfarë do të qytetari thjesht? Duhet që nga ky psim, se ky është psim për mua, psim dhe jo psim i vogël, ka humbur nëpërmjet dështimit të kësaj nisme, ligjvënësi qytetar, ka humbur qytetarje një të drejtë të madhe pushtetuese, për të qenë edhe ligjbërës e tillë. E këtë humbje duhet ta ndiej deri në palcë dhe të reagoj. Që do të thotë, ti që merë për sipër, të nxitësh qytetarët për të qenë pjesë e një procesi të tillë ligjbërës, duhet të mos ta quash të mbaruar punën, siç unë e quajta, në të rastin që thash, të mbaruar punën se e çoje për ligjin në Kuvendin e Shqipërisë. Jo, duhet të kërkosh në mënyrë të vazhdueshme dhe të kërkosh jo ti, po ata që ishin bashkë me ty, pra qytetarët që ishin bashkë me ty, të kërkosh që kjo të shkojë deri në fund. Ai kërkimi të shkojë deri në fund kjo mund të shkojë edhe deri në atë që thon, formalisht kot pasi efekt mos bindje civile. Ja të bëj një pyetje. Një mos bindje civile, një mos bindje civile. E cila vjen nga gazetë, cila vjen si kërkesë, nevojë brendshme e vetë qytetarëve, arrit të realizohet, po që se bërë si kërkes e të tjere e këtyre që i kam bërë ligje dhe i kam bërë qatë. Qatë, dakur, jetëm. Një të tërë gazete, që është e vetë me gazete që thotë në i lafë. A jeni i thua e profesori për rikëthimin e numërit të votave aty ku votohet, atë që ndën e vogële. Dhe grumullimin në qytete, dhe kundër grumullimin në qytete ku ndërrohen kutit të rrugës. Sepse unë e kam shembull, vllai ka qenë policë në Sarandë dhe nga Konispol në Sarandë ndërruan katër harroç. Po për përmesim në opozitës dhe ulljen e karikët të kolaboracionistëve tipi Talibej, që të hapet rrugë votimit të migrantëve, duhet sistemi proporcional kombëtar. Pasi kjo do të lehtësojë dhe kontrollin edhe faktin se nuk ka rëndësi se për cilin qark voton emigrantët. Okej, atë ti, kthej përgjigje. Po, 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 e parë. Sepse e respektojmë që na shikon e ndjen. Patjetër, e parë. Pyetja e parë, pse të mos shkojmë në atë mënyrë të administrimit të votës që kemi patur përpara vitit 2005-2003, ku me propozimin e zotit Mojsiu, presidenti, u kaluan në grumbullimin në gazetë të madhe që në qarkut atë aty. U përqendruar. Në qoftë se ju kujtohet arsyeja pse u vendos atëherë ishte sepse qendra e votimit, sidomos qendra e votimit në zonën rurale, ishin jashtë syrit të vëzhgimit të tjerëve, jashtë monitorimit të tjerëve dhe bërin çfarë donin ata atje, kështu u tha atëherë. Dhe që ishte justifikim. Dhe jo, dhe që ishte reale në atë kohë. Ishte reale në atë kohë. Sot jemi totalisht tjetër situatë. Dhe në përgjigje të kësaj pyetje, po i them unë, nuk është hera e parë që po e them kjo, po e kam artikuluar dhe herë të tjera kur më është në rasti. Nevojën për të kaluar në këtë mënyrë të administrimit të votës, Komisioni Qendror të Votimit të nxjerrë rezultatin, nëse bëhet fjalë për rezultatin politik, nëse bëhet fjalë për sistem ku votohet edhe për persona si me lista të hapura, për ata të llogarizojnë në qendër numërimi pastaj.
dhe në qoftë se veprohet kështu, ajo që un kam arsyetuar, kur e kam trajtuar këtë çështje, njëherë ka qenë, a mund të bëhet? Po mund të bëhet, jemi totalisht në situatë ndryshe nga ajo, kur u ndryshua këtë rregull, sot qendra e votimit ti e ke të monitoruar online me kamerë, gjatë gjithë kohës, një, e dyta, për mua duhet kaluar dhe në ndryshimin e njerëzve të cilët do ta bëjnë, pra të komisionerëve të qendra e votimit, nuk ka pse të kemi komisionerë të cilët e realizojnë deri me vendimarje, pra komisionerë që si kemi sot, me profesionin politik. Dofta, dhe nuk jam të aman, pra unë jam për ndryshim total, të vijen profesionist, dhe ka mundësi, lërës e shtu, se për ndryshim... Kemi një komisim falj, kemi një komisim grekun që jam bagës, i e për 100 milion euro, i thotë, men punoj ti, i ti, i rekrutoj ti, dhe s'ka lidhe me shtetë farë. Më të bëndë shumë mirë dhe ajo që dhja për dhja, dhe cili bashkë i propozoj të komisionist, të re veta, komisioner, dhe dyre t'jen partjak, po së një eksperiencë, unë kam vëzhguar shumë zgjedhje në rajon, Malzi, Serbi, Kosovë, Macedoni, por dhe në Moldavi dhe në Ukrajin. Dhe numërimi i votave bëhet në qëndrën e votimit. Në 2019, kërë rizëth presidenti aktual Zelenski, duhet thënë që Ukrajina kam vi 23 milion banor, dhe qëndrat më dha votimi dhe numërimi votash. Dhe votat numëroshin në qëndrën e votimit. Shumë thjeshtë ku mbaron të orari votimit zyrtar, firmoseshin dokumentat kutit e votimit bashkë me proces verbalit, dorëzoshin në komisionin qëndror apo shtetëror të zgjedhjeve, dhe ditën e nesëme, ishte rezultati verinore 19 para ditës, kishte mbaruar, ishte shpall fitusi. Po, pra po. Dhe kjo e vetësor, kështu e ka edhe Serbia, kështu e ka edhe Malizi. Shpikje që, hajtë të bëjmë të gjë që të shpikëm pësa gjë. Edhe ne kemi bërë, morë po them, edhe kemi bërë në kushtet saktuara, për vendimin tim, në vlerësimin tim ka ardhur koha që ta ndryshojmë. Patjetër. Dhe s'ka pse, për të arritur këto objektiv, pra heqen dorë të njeriu në momentin e administrimit të votës të komisionerit dhe nxjerrjen e shpejtë rezultateve, të kërkojmë atë që kërkojmë politikanët që kanë më komode, është më trendy dhe thonë, se nuk mund të rrish 3 ditë duke numëruar votat të shkolla Vasil Shantë 2015, u si gazetare i kam ndjekur. 23 milion euro për ta bërë një gjë tillë, kur kjo bëhet shumë mirë kështu. Pra, në përgjigje të kësaj, për mua, hajde të bëjmë që është e mundur të kërkojmë dhe të shpresojmë pasaj që ta realizojmë, natyrisht kemi një blok të madh përpara që është politika, këtë ndryshim. Ose ndryshe, mund mos a realizojmë do të në të zjedhe, por gjatë në prakt të punës i do të bërderi në të zjedhe, do të demaskojmë qëndrimin e këtyre. Pse nuk e duan? Votimi imigrante. Që të hape të rrugë të dhëtëmi në nga, edhe të këthe në sistem proporcional kombëtar. Atere, sistemi proporcional kombëtar, nuk se është sistemi i cili si t'il, a i kryon kushe shumë të mira se sa kërë sistemi që kemi sot për votën e imigrante. Nuk ka lidhje fare për mua me të gjithë. Sepse është shumë e letë që të administrojnë vota e shtetas i dhënja e shteritorit të mundit, së bashku me votat e shtetas dhe që janë këtu, na të vëndë ku a i ka, ku ka vëndë banimin, ose ku ka patë vëndë banimin, pa ku ka regjistë gjithës në cilin ti. Nuk është problem. E dyta në qofë se të ta lidhësh votën votimin nga e shteritorit të vëndit, me ndryshimin e sistemit, për të kaluar në sistem proporcional, nuk e pëndot kur, sepse kjo kërpon me njerë ndryrë në kushtet. Ka një zgjidhje tjetër, e cila nuk është zgjidhje që unë propozoj dhe unë kam nisur nga veprimi, kontakti me njerëzit, për të shkon si një projekt ligj në Kuvendin e Shqipërisë, dhe që është ndryshimi që duhet bërë në mënyrë se si zbatohet legjislacionin tonë, pra kodi zgjedhor ose sistemi proporcional e rajonal tek ne, të cilin, i cili sot është i tillë që na kërkon të Shqipëria të ndalë 12 njësi zgjedhore, se pas 12 qarqeve, dhe që ka gjitha të problemet pasaj me vete që përdojnë si e tillë, të cilat, natyrisht po që se ka dojnë në sistem proporcional të pas të kontar, një pjesë të tyre që bëhet, nuk arrije, si që është barazia në fuqi të votës për të konvertuar mandate në Kuvendin e Shqipërisë, por si shtash, ajo kërkom ndryshimin kushtetut dhe është praktikisht e pa mundur për të bërë, pa ndryshuar fare si një kushtetut. Në kërë në zëllorë,
Të cilin të lejon kushtetuta, sot të bësh, dje nuk të lejon të për para ndryshimi me të korikut. Të, nuk të lejon të kushtetuta. Të peshqit e popo, të pesh korik të ashti të lejon mëre. Dhe të thot, ndarja Republikës e Shqipërisë në njësi zjedhore, bëhet në kodit zjedhore. Atere, le të bjen të akor që në kodit zjedhore, Shqipëria të ndarë në katë njësi zjedhore. Rajoni, ose rajoni zjedhore i Veriut, rajon zjedhore Tirana, rajon zjedhore e i Lindore, i bje Durrës, Elbasan, Berat dhe Korçë, dhe rajon i Jugut. I pari ka 27, me këto popullsi që ka sot, me këto numër zjedhë që ka sot, i pari ka 27 mandate deputetësh, Tirana ka 34 mandate, ky qendrori ka 36 mandate dhe Blora, dhe Pelena dhe dhe Fieri, janë 38 mandate. Atere, të votohet në këto 4 rajone me listat hapura që do të thotë ti japësh mundësi qytetarëve që jo vetëm të jenë të përfaqësuar si të tillë në kuvendin e Shqipërisë, po të jenë të përfaqësuar në mënyrë maksimale të mundshme, proporcionale të mundshme edhe me këtë duan ata. Gjë që nuk ta lejon sistemi proporcional kombëtar ta bësh. Dhe se çfarë thon? Apo sistemi proporcional kombëtar me listat hapura bie dzinë me njëri tjetërin, se do të kemi nesër në qofë se do zbatojë kjo, në kuvendin e Shqipërisë, qytetarë të Kupësit dhe Dibës të pa përfaqësuar fare, se kemë, asnjë, sepse vota parapërqyese do këmbullohet atje ku, ku kam shumë zgjedhje, do këmbullohet Tiranë, pra kandidatët e Tiranës do fitojmë shumë tepër vota parapërqyese në ata të Dibës, dhe praktikisht Dibra do të pa përfaqësuar. Atë duke ndarë kështu në duke të bakuar. Ja të katër, gjithë Shqipëria profesor. Regulove atë të keqen e madhe që ka sjellë ndryshimi 2008-as, për mua. Në qoftë se, nuk do të ndrysh në kushtetut, sepse ndryshyra në kushtetut ka probleme të mëdha. Po që se bjen dakord të ndrysh në kushtetut, ka rrë të tjera. Po dhe do të t'i bëj një pyetje. Dhe i them këti e një mësajt para se djetë kërshkujot është jemi nga një anun e presa kristaci, nga Malsoma dhe Peshtani, se ne jemi një fshatë. Po që ne vjen një. Se mi ka bëjnë pjete. Për votën e migrantëve, duhet pa tjetër vota atyre. Dhe unë, mësa e shikoj dhe në analizën time, ka një munges vullneti nga gjitha palët, pavarësisht se në publik e artikulojnë dhe akuzojnë njëra tjetërën, nuk do e majta, nuk do qeverisa, apo nuk do opozita. Jo të gjithë, shumica shqiptarve, të ardhurat e tyre, deri më sot, të gjitha familjet shqiptare janë mbetur dhe vazhdojnë bashkë shumica nga lekët e emigrantëve. Dhe ata, me fal, ta realizojnë votën e emigrantëve një shtetë si Maqedonia, dhe mos ta realizojnë Shqipëria, të realizojnë shtetet e tjera dhe vota emigrantëve të mungojnë në këtë vend, është e patëmerrueshme. Për mendimin tim, ka ardhur koha, ka ardhur koha që vota emigrantëve duhet. Profesori, të më kundërshtohet se jo. Po, para se të vëmë tek ai model italian, më thotë ky votimi elektronik thotë është i pamundur, se gjithë sistemi ishte i hakeruar dhe vitet në kompjuter. Unë po të them një shembull, shumë konkret. Një miku im kishte ngruar në Anglë. Vetë ishte në Gjermani, ka biznes në Gjermani, dhe familja ka lënë për të mësuar fëmijët këtu, desha dhe një mosh, më rogë të asetet dhe qojnë në frisë apo ashtu. Ka dhe vjerë në mikuris, dhe i vete patronazisti. Jo, i vete kryetari në sisë djetë. Dhe i thotë, zonjë, i thotë, në datën kaj, thot, në datën 14 maj, ti do vesh në të votosh, thot, elektronikisht të zonë në djetë, do t'i apësh atë me gjavë se ne dhe konologim se ku do t'i apësh ti. Ati e rëmëvelis, se ne dim se ku do t'i apësh ti. Por e mira është të vini të gjithë si familje. Burri im, tha, nuk më bindet, tha, vjerën, tha, atë, në në time, tha, unë, tha, edhe djali ma, tha, i marru përveqe dhe i sjetë. Pra, këtu e ka dhe ide në Zoti Musaj. Jo, që sistemi, pra produkti, software-i është i hakerushëm, pra mund të ndërhyrë në të. Të thua shtë, natërsh duhet kesh prova. Po për mua nuk arën si fare. Se është, o e marim sistemi është, s'ka si problem, funksionon normalisht. Funksionon për. Dhe ne kemi provuar në dy raste, në dy palëzjedhjesh, në trajtën pilot, apo jo? Trajtë pilot ishte, votimi elektronik, pa. Dhe ka funksionuar sistemi, pa. Si i tillë, në aspektin teknik. Teknik, pa. Në tërko, të marrë vendimin, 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 të marrë vendimin,
Të marrë vendimin, duhet të kesh parasysh, se që do bosh do të ashtrish apo e mëtej, duhet të kesh parasysh këtë gjerë. Cili ka qenë rezultati teknik i projektit pilot dhe cili ka qenë rezultati politik i projektit pilot? Teknikisht nuk i përman si gjë, është në rregull. Politikisht është i dështuar, projekte i kanë të dështuara, përsa ko që ne dim që nuk u pranua asë kërë rezultat i nxjerë nga, nga kjo mënyrë të të bëkurë. Nuk kam i bërë të kur se Hygeta Sako, që kjo, që ka kjo, Valentina Sako, që ka kjo Durësit, ka marru, ka e ka diferencë 17.000 vota nga aji, nga kjo. Pra, nuk ka rëndësi, shiko, mos nga kandidati Durësit. S'kemë se të më farë për detaje. Kemi themi në gjësë, themi i gjësë. E para gjë që thuat, sa po shtrohet për të diskutuar problemi përdorimit të teknologjisë informacionit në zgjedhje, është, dhe kjo nga ekspertët e, ose BOD-it, është, po mund të përdorni, ka përvoja, dhe përvoja pozitive, ashtu si kurse ka dhe jo pozitive, por që të përdorni, që të hyni këti procesi, të pare një që për të si duhet bini dakord, është besimi që duhet keni tek teknologjia. Sepse teknologjia asnjëherë nuk kërkon besim në rezultat. Nuk kërkon besim. Goditet politikisht më njëherë, po që se ti do të argumentosh politikisht, po se mbasë. Pse e bën kot? Dhe vërtet kështu ndodhi. Pastaj të bëjmë numërim. Dhe vërtet kështu ndodhi. Ore, numërimi bëhet në qendrën e votimit me komisionet e qendrës votimit, apo jo? Po. Dhe i ku zgjidh problemin, s'ka pse për teknologji. Shiko, kush kërkon këtu tek ne? Teknologjia nuk e ka seriozisht more, për mua, që e bën këtë gjë për të mirën e administrimit të procesit zgjedhor. Jo, po thot për të treguar më trendi, et, ja, shiko se që farë boj unë, apo jo? Dhe ka dhe rezultatin që mund të avodim. Dhe, pastaja, a i që e miraton dhe që, a i që e meriton është e që ka fuqin e kartonit, apo jo? E miraton vetëm që ose shef se ka mundësi që ta që bëj atë efekt që ka përdorim teknologjisë e informacionit, do më thënë të ndurhi po prapë në, në proces. Ka një mos besim, në gjisparve. Në shë për sa vota është reale të profesorit, po më për të them një sako. Po të shikosh ti, për të nështruar Shkodrën në 1868, se kam pyetë tjetër, u dërgua Gjevdet Pasha nga një bulgar nga ajo dhe erdhi midis tyre i për të nështruar Shkodrën, që ashtu bëri 5800 veta synet me distyre dhe 30 qilica. Se, a që së urdhri, se po dhe urdhër ama, bëhe karnaval e Shkodrë, ndër mërë Shkodrë. Po vitë e kështë mundë tjetër, që është më konkrete dhe më shkutisë, që të thua që duhet. Një tali i zoti Kume, të bije një letër 3 muaj para zgjedhjeve. Të thotë, zotëri, thotë, në datën ka që janë votimet. Ko firmoje? Jenë në shpi në këtë datë, po. Ti nuk dhe përgjive. Mua në dytë vjen një letër tjetër. Dhe të thotë, zotëri, të kemi lërguar dhe një letër në datën kajtër. Shikoj e ku tim postare. Nuk e pe. Mua një muaj parë të kërë një zjedhje. Zotëri, të kam lërguar dy letra. Ti nuk e konfirmo, thotë. Nuk je në rrisë në zjedhje. Bëj qatë duhet se të mos u mundohë në datën kajtë për të arë në zjedhje. Ndërsa neve, në listën e zjedhje, qyteti i përmetit, ka 11.100 vota, bashkje përmetit, të gjallë ka 5.500 vota, pjesa tjetër janë të vdekur, të ikur në emigracion që mund të bështë qatë duesh me kartë në tyre të identitetit, se sot elektronikisht ti kalon biletën e kalon atonë për aeroportëve, jo më të dërgosh kartë në identitetit. Bashkje këqyrës ka 9.100 votus në regjistër, dhe realisht ka 4.800, dhe me 1.200 vota dhe këtër bashkje. Kjo është fabula. Kur të shpijem votën edhe, tek më më reali votuze? Që do të thotë, kështu si që shturë dhe problemin, s'kemi pëse të diskutojmë fare për votën atyre që nuk janë prezent në Shqipëri, për votën e... S'kemi pëse të votojmë. Jo, se nuk është proces që mund të bëhet me një të rëndë lapsit. Jo, nuk është me një të rëndë lapsit. Votimi nga jashtë teritorit vëndit, kjo është për të bjem dakord që gjithë. Po që është proces i cili është përveç të tjera dhe ndër të tjera dhe si prodhuesi një indikatori për mënyrën se si funksionon demokracia në një shoqëri të caktuar, po edhe për të bërë. Që si i shuem gjinë qarë nga njësët e votimit? Jo, në qindje qarët, i qenë qarë në njësët, se nuk është problemet e një qindje qarët. Kërta qindje qarët? Pra, që do të thotë për mua, që të
të trajtosh mundësin që të votohet nga ashtë teritorit të vëndit, nuk je duke bërë ndoj gjë kushe disë qëfar, përvecë atë që vëndet me demokraci të zhvilluar e realizojnë se të tilë. Dhe ne jemi Shqipëria është i vetë me vënd në rajon, mos për të thëmë në gjithë të botë që nuk e kryon mundësin për të votohet nga ashtë teritorit të vëndit. Jo edhe për emigrantët, por për shdo që le tharë, i cili do që të votojnë nga ajtë, të shkojnë bretin e votës, pa. Sepse ditën e votime nuk të votojnë në Shqipës. Dhe këtë problem e zgjidhur të këne paremisht politika, paremisht karandako. Po, ne parnojmë që, dhe jemi të angazhuar që të votojnë nga ashtë teritorit vëndin. Qëfar protojnë kërë një kërë një mërë në listë dhe 5.000 në listë? Po, të vazhdojnë atë. Pa, karandako dheri kaqë. Pse dheri kaqë? Sepse pasaja nuk mjafton të thuash dhe nuk mjafton të shkruash një dispozitë si që është shkruaj për në kodin zgjedhor dispozitë apo që ka sa të duash pasaja mund për mbështetje që duhet të ishin të plotësuar, po duhet edhe të ndërtosh një ngarhim ligjore ose në ligjore që ta bëjë funksionale këtë gjë. Dhe kjo ngarhim ndërtohet vetëm me vullnetin politik dhe kjo vullnet politik të bëhet jo vetëm në interesin, po duke ju referuar situatave. Që ne jemi vend që kemi gati 1 milion e ca zgjedhës nga ashtë teritorit vendit. Që sikur kemi më shumë nga jashtë se sa që sikur të themi po kemi të drejtë dhe hajde votoni, ata formojnë qeverin. Jo ne, ama ne formojnë ata qeverin. Ne kemi midis atyre që kanë të drejtën e votës në Shqipëri që nuk e din fare se ku bie Shqipëria. Nuk e din more. Janë shqiptarë dhe nuk e din. Kanë lindur në Amerikë, në 90-ën, në 92-ën, në 95-ën. Se ka batur në 2 vjetës ata që janë në 90-ën. Po, ore se ti nuk i ore, ka batur ata që vatën lindë fëmijët në 2000-ën. Janë nga 30 fëmijë, në 30-ën, 29-ën, 27-ën. Fare, që do të thotë. Në qovë se e serios për të punë, trajtoj qështjen, ashtu si të rekomandojnë dhe kodje praktikat të mira në qështjet zjedhore, që do të për shtetet të cilët kanë këtë loj, situata, kush një shumice madhe e qytetarëve të tyre me drejtë vote ndodhen jashtë teritorit vendit, ti duhet ta marrësh në konsiderat për të marrë vendimin se çfarë vlerë do ketë vota e tyre. Siç është në Amerikë, kur, që po, vlora e deleguar dhe punon që jashtë Amerikës nuk është e njësojt me votën e shvetarit që jetë në Amerikë. Po, kemë është, janë rekomandive të dhëna këtë absolutisht, nuk se mojnë... Bita e që barbar një majnë një vota, një vota e një qytetari Amerikan që është ambasador në Shqipërisë të barbar me një një vota që është ambasador. Duhet të trajtoj politika të gjenë që ose do që të kemi votim nga është teritorit. Duhet të vendosi politika se a do të vetoj apo jo, a i shqiptar që ka pashaportë shqiptar, por s'ka arruar asnjë në Shqipëri. Ai shqiptar që ka 30 vjet që ka ikur nga Shqipëria kështu me radhë, pra çështje të cilat duhet të jenë në tavolinë dhe të diskutohen si të tilla. Ashtu si kurse, po, edhe ajo që ku do administrohet kjo votë, çfarë efekte do ketë kjo votë, si do të peshë elektorale. Por dha nuk e kanë fare, nuk duan ta bëjnë sepse i trëmen kësaj vote, është votë e pa kontrollueshme. Po, që të shumë të vetë. Pra se kemi pyetjen, do ta thish që ky ka fituar votat, se ky më flet për vitin 27. Po ta shikosh ky aktuali që kemi neve. Zotë Drama, të në 2007 do të bëjë këtë, do të 2007 do të bëjë këtë. E ka mbyllur atë kapitull ai. Sa të ketë libashin me shok nuk luan. U manipuluan të dhënat e shtatit. Qytetarë. Kushtë dhe? Një të këtë gazete, zoti Rengjë Musajtë. Atër Rengjë, në qovë se më di gjonë. Për to që thonë ju e që hakerohen, bëhet fjanë për projekte, për programe, për sisteme të ngrivat të cilë të funksionojnë online, se të tila. Ajo që kërkohet nga politika dhe ajo që është pilotuar dhe njësot në zgjedhje, nuk është sistem online i votimit elektronik, por është sistem e cikl të mbyllur. Pra brenda qendrës së votimit. Mundësia për të hakeruar nga jashtë është zero, se s'ke kontakt me të. Por nuk është ky problemi mare për mua. Nuk është ky problem. Problemi është pse duhet ta bëjmë? Çfarë i jep votimi elektronik kështu që bëjmë ne, që ndryshimi dikush është bëjtë, në vend që të unë të
votojnë vjet, votojnë aty në pajisje, kemi një rezultat më të shpejt. Vetëm gishti. Por sa kohë që natyrisht nxjerr rezultatin shumë shpejt, kjo është shumë e vërtet, që nxjerr rezultatin po. Nuk ka reale, vetëm të ka mirë, asnjë gjë tjetër. Asnjë gjë tjetër nuk ka dhe vjen ambara pa pasaj 40 sa milion dollar për ta bërë këtë gjë. Pse? Se ju bën çefin këtyre. A ja, shumë sa gjë të madhe bën neve futum në votimin elektronik. E di se çfarë thon opozita që për votimin po, e pranojmë rithemelimin. E pranojmë në votimin elektronik, po pa njerës, pa specialist që tjena atje, se përsa ta specialist, po me për, që robot, si janë ato, a shumë që, hiqin dorë në kej, është kopë për me, është shpenzohet e një kopë, dhe... Ka një mos besim, po, të jashtë zakonshëm, në moment që mis diskutimi për një sistem të ri, për një ndryshim, në politikën shqiptare ka mos besim, e mendojnë si kur kënë ndryshim do jetë gjithë marë. Ate, gjdo moj mardhënje, 20.000 euro një besim. Jo, më vërën ka mos besim, ka mos dëshirë për të bërë. Përveç mos dëshirës. Ka regullë mërë. Mungon? Ka regullë mërë këshu që ka. Ka munges të theksuar të vullnetit politik të dëshirës. Duan të duja palët, gjitha palët të vazhdojnë të kenë këtë sistem elektoral, sepse kështu level dis. Mbaroj. Me këtë bëhet deputet e këtë talibet. Po, këtë bëhet deputet të këtë. Po, të gjithë, të gjithë. Se dhe ka shumë vështirë lëvizjet e reja, krimi partive të reja dhe ne kemi parë në politikë, kanë dështuar, kanë dështuar me sistemi i zgjedhor që kanë ngritur vetë. E vajta shqiptare nuk pranon asim loj partia, që koalicionë, si që ka thënë ai. Këtë Kosa Belejin e pësës, Petro Kocin e të regonë ditë për ditë në kombinat. Nuk është... Këtë kam pyetje. Se, e të kushej Kosa Belejin dhe Petro Kocin dhe më kam vinë në kombinat për aspis. Po të shikosh, zoti, kume, me parat e taksa për kusë. Ka dishtë jeshtë sigur që përse nuk ka para. Blidhen zdo di, da, në një në zyra luksoze, në katër organizata vetëm në kombinat. Në zyra në palatë të irë, është më mirë se sa zyra e patentave, është më mirë se sa zyra e pasaportave, më mirë se zyra e bashkisë. Blidhen 30-20 veta, nga të cilët, një pjesë janë patronazisë, një pjesë janë administrata dhe një pjesë janë ata rishtarët që duan të futen administratë. Por duke qënë bestik e duke vajtur atje, edhe e i qoftë largu e në Roxha, kur bënde një planin partijë, bënde një paranin simbolik në kongres partijës. Ndërsa të tjelën ti nuk hapje do televizor. Pra, nuk është kur ta dishtë, për një orë, një televizion që të vejtë e rjo velia, do 3 milion lekë të vjetat, ta njështë online, direkt, live, po të gjithë televizionet shqiptare. Ore, këtu nuk është puna sepse një halk kundër këti popullu dhe kundër votës të tënde, të sinqertë. Këtu është votat politike dhe ka akoma ndonë, më, këta e kanë galuar edhe qoftë largë. Nuk e një shpegim për këtë. Se nuk e kam vetëm kombinatë, kur më tha këtu vlaj gazetarësit këtu, i vlaj njës një senetori, me herë tha e vlaj kësëm se disë, e jone, tha, dhe vishtë në organizatë. Nuk më falë, profesor. Shko, këta në mënyrat se si një partis gjithë njës fushatën dhe bë fushatën. Okej, okay, jam dakord me ju përdorimi ku i gjithë të ardhura dhe fondet që përdorin zura lësi. Gjitha të partia... Bëjnë e patronazisme. Partia Socialiste është makineri elektorale. Dhe jo vetëm Partia Socialiste që është pushtet, por edhe Partia Demokratike kur ishte në pushtet, një i tatë situata. Mua më shqetson, thelbi gjës, thelbi gjës. A do vazhdoj kështu kjo politikë shqiptare? Do vazhdoj të viden përdorin taksat e shqiptarve? A do vazhdoj të ketë munges të investimeve publike? Do vazhdoj të ketë korupcion? Do vazhdoj të ketë akoma rritje të çmimesh të kontrolushme, që në pandemi dhe pas pandemis, me rritin e çmimit të naftës. Që ti ke dyshime se zdo ke? Të naftës, çmimet në për supermarkete, në për dyqane, në tregun ushqimor, edhe të produktet bazë të shportës, janë ka një rritje të jashtëzakonshme. Dhe asë nuk i kontrolon kush, i rritje si pas qefit, si pas dëshirës. Kjo më shqetson mua. Kjo përta që është alë ti? Të rrisë së përpali? Të Arbenamerikë, unë nuk duhet kapë në emra apo me fenomenin. Me emra. Kishte bërë vibratorët. Pra të gjitha i tha, dhe vetëm këtë, me këmë. Ai që kryeminist, me këtë palë, edhe i kujdestetit, dhe u fshet. Pra, me këtë do të qashë këtë alë. Ma më shqetëson fenomeni që është mulitur dhe vazhdon, është bërë normë. Fenomeni, jo emrat. Jemi nga normal. Jo emrat. Unë, ti, unë, dhe këta që më pjotë i këtu, se më thotë njeri kësutë.
Më thot njerë këtu, dhe më thot, që se në mbytën e pyetje. Më sharo, thot, se veteranët dhe pasaqe tyre, për një otot, i kje, thot, në krye të organizatës dhe i kje ashtu, thot, se nuk ishtë vetëm ajo organizat dhe partijës, më thot njerë. Një më shuar. Për mua, nuk është të keqja në kuptimin asaj që shna pas ka zënë. Por ne jemi këta që jemi. Apo jo, jemi një pjesë që pranojmë dhe votojmë alternativën e majtë në qofse, një pjesë që pranojmë dhe votojmë alternativën e djathtë. Shtu jemi. Puna është që qytetari, atëre kur i kërkohet dhe i krijohet mundësia që të marrë ai vendim për atë se si do qeveriset ky vend, ta realizojë në mënyrë të ndërgjegjshme, duke qenë i bindur për atë që bën. Dhe jo të vejë ta realizojë këtë gjë, sepse voto për mua, mos voto për atë se ai është i biri filanit që ka ardhur nga lufta, ku di se çfarë. Çto më thon kjo? Po jam e bën këtë. Që do të thotë, kund do të bëjë? Në qofse. Ja, sa kund do të bëjë? I thoi zotit se ky sa dhe e Grandinës. Që ministra, kryeministra, deputetu, zonë policinë, do blinë votat dhe përfaqësuesit e familjeve si rasti i Dibrës dhe i Durrësit. Donën me zemër figur dhe këta nga lart vazhdojnë të bëjnë kodin zgjedhor. Damjani i Dibrës të bëjë reformën thotë dhe vë 120 pikëpyetje mbra. Po patjetër që shumë të drejtë që bën. Po jo me vim, se bravo më. Ku do të bëjë ata? Ata gjithë mund të bëjë aty, ai që ta ka shkruar. Ai ndër që ngre këtë problem, por le ti kthehet vetë stia dhe ta gjej se pyetjen e bën duke ditur përgjigjen ai. E ka përgjigjen vetë. Dhe kur ka përgjigjen, mos të pali aty tek ajo përgjigje, po të reagojë ndaj asaj përgjigje. Kjo është shumë asaj, ajo është gjëja që unë po them që në kryeterës. Ora ne duhet të reagojmë, duhet të reagojmë ne që e përsojmë në kurizin tonë, ne qytetarës e politikanët janë regullore. Ata që janë kërërët, janë regullona. Ata që pasta janë të bashkë njitur politikisht me majoransën janë shumë herë më mirë se sa këta të opozitës e marë një punë e këtë qëfarë. Por qytetari në përgjithësi, si duhet dhe çfarë duhet të bëjë? Nuk duhet të konstatojë, po duhet të veprojë. Si duhet të veprojë? Si duhet të veprojë? Nuk ka receta more se si duhet të veprojë. Demokracia thotë, veprimi është përmjet organizimit, të organizimit të përmjet partive, ku duhet se çfarë. Po, hajde të ecim në këtë drejtim. Dhe mos e themi që unë nuk votoj për atë sepse ai është i majtë. Çfarë më thën kjo? Apo i majtë që votoi të majtin, po këtu fitoria nuk vjen se i majtë voton të majtin dhe i djathti nuk voton të djathtin. Por vjen sepse ajo pjesa gri çoroditet si e tillë dhe duke u çoroditur si e tillë ose nuk voton fare ose voton tek ata që bëjnë më shumë zhurmë dhe premtojnë shumë të tepër javën parane ku diën se çfarë. Më thotë një pyetje njëherë pra, shumë e rëndësishme kristian thotë që pazonazhistë do të janë aq u sallar sa të thonë më mirë mos shko fare votime aty. Po, po format janë më të dyshme për të thënë mos shko fare votime aty. Ne vetëm mos shkoar aty. Ne vetëm do të vëresim për kri. Jo, po patjetër për mua, po pse nuk shkonin djathtin? Pse të ndjeni djathtin? Pse? Sepse ata të cilët kanë marrë përsipër, dhe që le të themi populli opozitar në një farë mënyrë ja u ka deleguar dhe të drejtë. Për të drejtuar gjithë procesin, i në fund të cilit duhet të jetë rotacioni i pushtetit, nuk janë për mua, nuk janë ata të mirë zgjedhurit, të mirë saktuarit, sepse siç kemi thënë në mënyrë të përsëritur disa herë këtu bashkë me njëri tjetrin. Se cili mendon, a do bëhem unë deputet, apo jo? Shto të thotë, si që bëhet kjo punë, a mund të që bëhet? Jo, nuk do të pretendojmë që kjo me një mekanizm, ose në një formë të caktuar mund të që bëhet, sepse se cili është subjekt për vete, është qytetar, ka familje ti, ka interesat e ti personale, ku dinë se qëfar, është më njësotin nga unë, dhe isa, është më sakrifikus mile nga unë, është më aventurier nga unë që ju në akrug dhe e bën, e thot një gjithë pa e menduar dhe nuk e qanë kokën fare, që ose ajo i intereson, pra, nuk mund të themi që këta duhet të eliminojmë, jo, këta duhet të drejtojmë, dhe jo të nga drejtojmë. Po, më thot dikush, jemi shumë vonë të presorëtë. Jo, neve thot, bëmë reformën në drejtësi, dhe të gjitha ata thot, që ikën nga ashtu, djemë dhe tyre i kanë shkotë magistraturës. Pritë se, e ka të këmë njohë, djetë mëmë se... Po, një e pare, jo, pritë. Po, kam pushtet një mëmë. Da, të thot, a jemi shumë vonë dhe më këpim do thot, që nga kanë mërë nga duarë. Dhe shkonë më te. Thot, nga 3-4 nga të gjyqtarë të hequr janë nëmëruar në shkollet magistraturës, që përgatitin gjyqtarë. Po, shkonë më te. E bërë ligjin e tillë që edhe ai që dilte nga ai thotë nga reforma në drejtësi
prokurori apo gjyqtari, t'i dali pensionin 2 milioane lekë. Dhe në shtesë dhe fundit, thot, në mua më shtua 7.000 lekë, thot, kërë avokati, ati më shtua 270.000 lekë. Shkoj më tej, po të shikosh në, atë, në të gjithë e mëtet i kanë gjerë në tere. Shkoj më tej, që unë, qëfarë i pengon të Argjita Berishën, të mos sajtë intervjisën të Top Channel-i që kështë e vdekur politikisht. Se me nuk kanë botë që një deputete të ikin nga deputete të vej moderatorë të televizioni si mua. Gjëndi, që ardo të janë, të fëmërëtorit të veshin, jo Alabarin të vesh të marëset, të flesh me të në Dubai, ku do të vesh, përsëri nuk ka si deputeti. Qëfar nga pengoneve, thot kuqe, më thua ti mua, ku punon, ma thot njerën, gruja e Lirus Mali, dhe gratë e tjera, ku punon të këtyrë të këqezës? Punon në shtetë. Pra ne jemi shumë vonë. Po të këqezën Argjita Berisha, do ishte më pak ke fajsuar atë intervjisën. Në shishtë të bëjë, më dhvinë gjithë televizionë, gjithashtu e pa asme e qartë. E të thoshe dhe një gjera që muatë më bindëm. Pra, e kupton ti që këta nuk kanë vetëm, këta e kryuan të rëzgjimi pushtetin, thot i kume. Shiko, unë nuk po i heqa si gjë këti konstatimi dhe këti qëndrimi vërtet shumë dëshpërus. Sepse përkasemi, për ditë me të. Nuk i sajon qytetari që ju drejtojë atyve me, por i shikon, si të tila. Pyetja që i bëjë ati dhe i bëjë dhe vetëstime, qëto të bëjmë? Do t'i pranojmë? Do t'i pranojmë? Të themi s'kemi që bëjmë? Atër, po që se do t'i pranojmë dhe s'kemi bëjmë, mo se lodhëm vetëm dhe që i diskutojmë pas taj. Lërë më lëtë bëjmë që ndonë ata se ne s'kemi që bëjmë atyre ati gje. Unë s'jam për këtë gje. Naturisht, në që se banë të pozicion, gjeja do shkoj, do ndryshoj. Do kaloj ciklin e vetë, me ndoj, do kaloj, pa. Do kaloj me dhimbje shumë, apëra, naturisht, sepse e keqa nuk mund të ri, në mënyrë të prieshme, se të por një duhet dhe prova. Për te i sa, gjyqtarët e që me rëpunë, më kandidojnë për në organet e drejtësisë, për organet e KQZ-së, në ata bërë në funksionalë, unë të më gjamë të shpërë. Kjo është një ndërë, kjo është një ndërë, por kjo këshurë, por të tila ka sa të duash. Në në dita mund të të sili faktet të tila sa të duash. Faktet që si sa thash pak përpara, janë për të dëshpëruse. Por nuk duhet që këto faktet dëshpëruse të nga bëjnë neve të humbasim gjithë shka në perspektivën e veprimit tonë. Orë, duhet dhe përëm, dy pushtët, po këtë qatë, këtë fletë, si e jemi e zë gjësë majkanë, shku do veprojë, si do veprojë. Jemë rjo, ka mundësi për të vepruar dhe ka energji për të realizuar këtë veprim, sepse unë pranoj si të parë dhe thash që në kryetërës që kjo është një popull vital, nuk është popull imbaruar, nuk është popull imbaruar. Atere, këtë e fundit, kjo dhe e mbyllë, jam dakor me të, plotësisht. Më thuaj mua ti në Shqipëri, janë hedhë më shumë para për rrugë, apo për shkatërim në pozicë. Dhe, po është ti më tej. Po ti shikon që ato të eksplorër, ato dokumentarët e Stasit, i shikon që të gjitha e lista e madhe e Stasit, edhe ku i që doli njëna e odha dërheqen nga gazetaria, që doli përshmëtore Stasit. Dërsa ty në Shqipëri, i vestimi më madhë të reformë drejtësirës, që një hetus i kohës e mërë, i bën gjyqin, ore se libesha është a i qesë që e letua, i bën gjyqin atia. Mund pranohet në Gjermani që gjyqin Merkel i t'ja bëjë një oficeri Stasit? Po, mund të... Nuk e ka vetëm të këshetë... Po, falë, zëtë pejta, dëgjo. Të asuet Gjermania me Shqipëri. Nuk ka shka krasimi, nuk ka shka krasimi. Nuk ka shka krasimi, dhe qa ka bërë? Qa ka bërë e këtë po atje? Të shkatërimi opozitës, atër, opozita u vetë shkatërua. Po marim një ato, atër, nëse unë nuk duat vetë shkatërën, është unë vështi të më shkatëroj tjetë, nëse unë nuk duat vetë shkatërën, mos të marim, oke, e pranojmë të miqën këtë që thonë ju, apo gjithë kush, apo dikush mund të amendoj që Rama, apo qeveria Rama ka investuar për të shkatëruar opozita. Po, Më brilam, lere, ata marim, zotë i bëjtë, ata marim. Humbi zgjedhjet zotë i Berisha në 2013, dhe adërejshet. Jo, një analizë shkurtër deri në këto vite, përveç e marim të mishon, thashtë dhe ndërhyrje në këtyre. Opozita u vetë shkatërua. Dhe zotë e nati të Berisha. Opozita u vetë shkatërua. U vetë shkatërua. Ku janë demokratët?
Ku janë gjithë ato demokratë? Ku janë? Ku janë? Pse nuk mësojnë brenda asaj familjes të vogël? Apo ata që kishin funksione publike, vogël, ikën. Përveç inglisarës, nuk shikojnë në një demokratë, morë më duken, ore ti imaginohet. Pse kur ishin në pushtet, të gjithë kishin funksione publike, sa ikën nga pushteti, pan interesat e tyre dhe ikën, e mollën partij demokratike dhe ikën gjithë. Ke gati 26 antarë të opozitës në Këshillin Bashkiak Tiranë. Po. 6 janë emigrat në Italisë, me që kështë emigrat. Ajo, Alba Kepi, një tjetër një që ka Bozja, Dozja, që ka në të emrat ato. Janë bërë 11 mbledhje. Të 11 ka kaluar ai tani këta njerëz që nuk ndihen. Dhe që që ndo të këshim bashkëm, mirë me të fajnë këtu? Kushe ka fajnë këtu? Po kushe ka përgjegjësin? Përgjegjësin kushe ka? Unë them që nuk bëhemi. Dhe unë them që... U vetë shkatëruan vetë? U vetë shkatëruan vetë? Gjartë në këshim bashkëm të Tiranës. Po të vetë përvojnë pra? Jo. Vito në qofë se në fund të kësaj një ore që po diskutojmë bashkë. Të mbyllim me atë që ne nuk bëhemi, unë them ne, qarë bëm një orë kotë këtu, ramu i avanë. Në të bëhemi, por... Ne bëhemi, se bëhemi, natërish nuk shenjet që të bëhemi, vesharish në të situatë që jemi, duke i referuar asaj, që ka ndodhë të opozita, dhe qëfar opozita bëm për vetën e saja, se ata s'janë opozit. Që opozit janë të me? Ata janë një grubu... Ata nuk e serioze, ata janë një grubu indesa gjithë, se mu... Unë ndenjë në pëtëja. Dhe që këtë tjetëri që është në mazhanës, është në të drejtë në ti që të vepojë këshu që është bërë, ka paguar i ka shkatruar, për vetëm gjyqi për vunën që s'ka paguar. Po, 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 është që të me, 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 është që Por, nga nga tjetër, duke patur parasysh efekti që ka për grumbull qytetarësh, që i quen që jemi të organizuar në partijë, dhe kjo e vetëm për pëndonë ose pjesën e themelinit, po për të gjitha partijë që i ke sot në pjatës, është, me veprimet e tia, është një ndër faktorët më dëshpërus që i delë balë për balë saj shoqërie, dhe kjo shoqërin duhet të organizoj energjit e saja, Për të kundë bëmë shërë... Ska alternativë, ska alternativë, nuk ka alternativë. Se si... Tani, opozita nuk ofrona se dhe alternative... Për kushe që një është e së murë, për opozita është e së murë. Për kjo do të gjberë mërë kjo e të fërë, gjberë tjetë fare. Për kjo kushe që një është e së murë. Dhe ti referohemi që ndodhi në Italinë, afërt me 5 stele. Qa ndodhi me 5 stele? Qa ishe 5 stele? S'kishe pun fare me politikën? S'kishe pun fare me politikën? Qa i qytetarë? Të cëtë arritin që të gjithë në karacari, në karacari në vulgonin që i shkonde në të humor. Po shëmbullë i mali të zi, partia që fitojë zgjedhjet e Europa tani, ishte një parti që kishte një vit e ca që ishte kënjua së kishte në eksperiencë, por ishin njërës të rinj, vital dhe e bën popullën, apo dhe popullën u dha një mundësi për cilë forës të re dhe njërës të rinj në politikë. Ne se kurse kemi qefë këto ndrushimet këtu, ne se kur jemi... Shumë rëndësishme për mua, edhe ne që të kasë në përmet dyve ndryshme, është shumë rëndësishme që ju vetëm të denuncio atë që ndodhë dhe të tërgojmë se pse ndodhë, apo, se kjo është një amelet që mbëhet, por të mund të gjejmë se bashkë me njëri tjetën se shduhet të bërë për të qëbërë këtë që ndodhë sot. Dhe ta fillojmë me thirjen dhe ndërgjësimin e qytetarit si faktori i cili duhet marri fatet e tia në dorë, si që i morin në 90-ën dhe ndryshojnë, natyrisht kishte në favor shumë madhë situatën nërkomtare, dje që ra pas rëndës mundë të rrinë. Absolutisht, po shumë e... Parësirë sepse për hirë të stabilitetit, dhe të kjo politikës Amerike, Amerika edhe mund të djegi Shqipërinë për të mbajtur djegi. Po, mund të ndodhe dhe kjo gjenë në kuptimit të djegi si shoqëri demokratike. E, aty, nuk ka kam atë... Mund të djegi, nuk ka halin e shvillimit të demokratisë, ka halin e... Ruajtjes së stabilitetit. Pa tjetër. Por ama... Shpekohet gjithë kjo dashuri. Po mirë, pse duhet në temi që kjo është faktori, si duhet të përdojmë në këtë faktor? Sepse Berisha, Mera, e bën nga 81 fshatë.
që kishte në përmet, dhe në vitin 2005, fshati më vogël kishte 20 votues, nërsa në vitin 2024, i nderuar Kristaq, 24 kanë 5 votues, ndërsa fshati tjerë kanë 1, 2, 3 votues. Nuk po them gjëra kasa, se është më keqe. Nuk po them në natën e kësaj, se dëgjova atë që thaj, në natën e kësaj, kishte vetëm 8 plejës, kemi 20 vjeta për një dasëm, ta, dhe kemi 4 vjeta që kemi vetëm vetëm në 3 dreka vdekjes, se kishim vdekje të këmë qimë. Ti kur ke, dhe që ta bësh, duhet të keshë edhe 2 gjera. Dhe vim të kryvimi atërë që nësë kemi do të asim mundësi që të bëjmë, Unë mendoj që... Se ne jemi që bërë, ose në do thosha, ne vazhdojmë të kemi mundësit, dhe i kemi mundësit që ta bëjmë gjëra ashtu si që duam ne, dhe jo të na bëjmë ato që duam ata. Dhe dhe i sot, ne ka bërë si ka ndashur, dhe ne po përëni se qarë janë duke na bërë. Po që do të bëjmë të me? Pa milunë, po, e nga kështë që ta milunë, se se më... Me shpresën se e kam idenë mendimi që gjëra do vinë duke ndryshuar, por edhe pse kanë marrë një kodë gjatë, shpresoj që ky cikël i kësaj politike, i kësaj klase, i kësaj mendësie, të korrupsionit, të vjedhjeve, të shpopullimit të Shqipërisë të mbarojë. Do kalojë nga ciklin e vetë dhe vendi jonë, edhe pse kanë kaluar 30 vite, por që gjërat do ndryshojnë dhe ndryshojnë. Tani, për mbyllumën, kam edhe pyetje shumë nga njerëzit sot, halal për ty Egla dhe për profesor Kristaq, se duan njerëzit që të dëgjojnë dhe gjëra ndryshe, po nuk po i vazhdoj pyetjet, se janë shumë pyetje. Po e mbyllu një dëshmë. Kjo politik e speng e 20 njerëzve që u dha tenderat e parë Berisha, i majmë dhe i bëri nga milionerë, nga milionerë Edi Rama, të cilët nuk mendon asë njeri për publiku, e parë njeri këtë, kush dole të thoi, për arsye se pse këtu investohet 5 milion euro për bashkinë dhe për qendrën e Roskovecit, ku nuk thet asë njeri, dhe nuk investohet një lek të rrugën Tiranë-Durrës nga Ndroqi, apo autostratën, ku ti nuk vetëm do të së drejtë, po dhe që lërë orarë në mësimi ti, po mbërit e posoni që të rrë parë. Ku ty në ky popull e ka urur aqë shumë kohën, sa ata i kanë bërë ujtë e holbo dhe ujtë e trashtë një ka, sa që nga Shkodra dhe deri aty ke i plash shtetërorë të këtë veshë, të nga qatër. Vlonjat i për plash një lekë, do të shakë për plash Edhe ku t'ja bënë, të njitve e njësë që në thërë barat dhe Tiranë, ti të bënë të nërë në logarasë, që ku ka njëri në botë, dhe ose arkitekt në botë, që në mësa përnë të rrëtë u kara burunit, më dhe me mështetje, që ti se dhe planerën në ike të këtë metë dhe zbimim, po ti bërë një tunel, sepse do të vej bërë një verziu, dy orë para atje, më të bëjë plajët të njëse nga Tiranë nga brekë, ka që ishë. Të në rrëtë e rizikus, e vila unë, pra si sepse, isha e shumë pyetë për profesor Kristaqin, po kjo është merit e tia, që do të thonë në fjalë, por e unë besoj dhe të utësia e nga Tina Lia, të kësa gazetare që ka të njëtë në kandikur parlamentin në afrë. Faleminderit për mundi. Kompania Lajthiza sjell produktin më të ri Tetra Pak, që mbron ujin nga drita dhe oksigjeni, duke mbajtur kështu cilësinë e ujit të paprekur derisa të hapet. Përbërja e Tetra Pak është nga 81% burime të riciklueshme, duke përfshirë karton dhe plastik me bazë bimore nga kalam sheqeri. Si inovacion me dëshirën për të reduktuar ndikimin mjedisor dhe njërisi për zgjedhjet e konsumatorit. Lajthiza, uji i pastër pa mikroplastik, është projektuar posaçërisht për fëmijët e vegjël dhe të gjithë familjen.